Në Tiranë, policia shqiptare njoftoi arrestimin e 39 personave që trafikuan rreth 1000 vet drejt Shteteve të Bashkuara dhe Kanadas me dokumenta të rreme dhe metoda të paligjshme. Operacioni disa mujor i policëve shqiptar, amerikan, kanadez dhe evropian u mbyll me 51 fletë arrestesh, ndërsa 12 persona të tjerë u shpallën në kërkim ndërkombëtar. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Policia shqiptare dhe partnerët e saj amerikan, kanadez dhe nga gjithë vendet e detit mezde mbyllën brëm një operacion me 39 arrestime dhe 12 persona ende në kërkim, të gjithë pjesëtarë nga 7 grupe kriminale që kanë trafikuar mbi 1000 persona drejt Britanisë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kanadas. Mes të arrestuarve janë edhe 4 oficerë të policisë kufitare nga doganat e Hanit Hotit dhe Qafthanës në operacionin ku përfshin policë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanja, Franca, Italia, Kosova dhe shtetet tjera. Për gjatë natës së kaluar dhe gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm, është përmbyllur mega operacioni i koduar One If Violent në kuadër të goditjes të kontrabandimit të personave me qëllim emigrimin drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kanadas dhe Mbretërisë së Bashkuar. Gjithë hetimi i zhvilluar me metoda speciale nga policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë së krimeve të rënda ka zgjatur disa muaj. 7 grupe të strukturuara kriminale, të cilat operonin në Shqipëri, Bullgari, Spanjë, Francë, Republikën Dominikane, Itali, Britani, Irland, Shtetet Bashkuara dhe Kanada, anuncuar kontrabandimin e rreth 1000 shtetasve shqiptar drejt Britanisë, Shteteve Bashkuara dhe Kanadas. Për çdo person paguaj nga 7000 pound për në Britani dhe nga 25 deri në 30000 dollar amerikan për në SBA dhe Kanada, tha zoti Veliu. Pjesëtarët e këtyre grupeve kriminale përmes veprimeve aktive ndihmonin shtetasit shqiptar të interesuar për të emigruar në mënyrë të paligjshme drejt vendeve të mësipërme, duke falsifikuar dokumenta udhëtimi dhe identitetit të vendeve të BE-s. Pasi u siguruan prova dhe fakte me metoda speciale hetimi, Prokuroria për Krimet e Rënda e Tiranës i kërkoi gjykatës të nxjerrë 51 urdhër ndalimi për shtetasin shqiptar të përzier, nga të cilët u ekzekutuan 39 dhe 12 shtetas të tjerë janë shpallur në kërkim, disa të cilëve edhe 2 bullgar. Finalizimi i këtij super operacioni dëshmon rritjen e besueshmërisë së policisë shqiptare, prokurorisë dhe agjencive të tjera të ligjit tek partnerët ndërkombëtar. Duke përfituar nga rasti, falënderoj partnerët për mbështetjen dhe besimin. Policia e shtetit është e gatshme dhe angazhuar të godasë me forcën e ligjit çdo veprimtari antiligjore dhe veçanërisht krimin organizuar për të ndërtuar një Shqipëri më të sigurt, më të mirë. Gjatë operacionit u kapën 10 kompjutera, 8 printera me ngjyra, 15 laptop të mbushur me të dhëna për trafikimet, 56 aparate telefonik, 17 automjete, disa mijëra euro, dollar dhe lek, 5 pasaporta ndërkombëtare shqiptare dhe 2 armë zjarri luftarake dhe gjau. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.